Erion Brace publikon foton e pike të Sali Berishës. Zëvendës kryeministri Erion Brace në një postim në rrjetet sociale ka thumbuar ish kryeministrin Sali Berisha me kryeministrin e Islandës që ka veshur uniformën e mjekut në shërbim të njerëzve në luftën kundër koronavirusit. Brace thotë se Shqipëria ka një mjek që i ka marrë gjithçka këtij vendi. Në një tjetër postim, Brace shkruan: 100 vite pushtet në organizat, parti, klinike, fakultete, qeveri, shtet. Sali Berisha ishte i pafat. I ra veç një grip, a i shpendëve. E përbaloi kështu, duke ngrën pula. Tani Shan Malkon, nëcin pse gripi i ri është me karantin, vet izolim, distancim fizik. A i vetëm kryetarin opozitës izoloi në burga të ko. Shkruan zvëndës kryeministri.